Nga një tash, menja s'ma kish marrë që Rovena ka me hy në Big Brother në herë, nëse hynë vëllejti, e keni parasysh se çka ka me ndodhë atë. Ma në fund po fillon Big Brother, do më thonë se të shtini mdhejti, me 18 në 8 orë starton Big Brother VIP Kosova 3. Do më thonë, veç edhe pak ditë kanë metë dhe krejt syë e vesh në televizion. Krejt çka djetë dërni me tash është që opinionistat kësaj radhe kanë me qenë Milajm Zeka dhe Angel Shkira. Për Angelin nuk ma ka marrë menja, tu e pas për arsysh që vjetë është aludur që nuk mundet me qenë opinioniste në asnjë Big Brother. E për çka? Mbetet akoma enigmë. Kështu që tash po flasim për disa prej banorve që pritet me qenë pjesë e kastit kësaj radhe. Dishka tjetër, pedini që Olca Mave që është producente e që tu e pas për arsysh që ka ndorë ka me shku flak. Alaudini ka me qenë si gjithmonë, edhe kësaj radhe ka me moderu Big Brother VIP Kosova 3-shin, po që ma shumë qka për ju interesan e di është kush ka me qenë pjesë e këti edicione. Asna nuk e dina, nejse e dina për disa, po për që ata që e dina, sigur do nam ju tregu. Për shembul, sigur është që ka me hy Rovena Stefa. Menja s'ma kish marrë që Rovena ka me hy në Big Brother në herë, po ja që edhe kjo ndodhë. Disa ftyra publike që i kemi pa jashtë zakonisht shumë në rrjetet sociale, kanë qenë gazetar, këngëtar, aktore, pjesë të ndryshëm, të sferave të ndryshme. Për shembull, ndërta ka qenë Vullnet Krasniqi. E që nëse hynë Vullneti, e keni parasysh se çka ka me ndodhë atë. Ose nëse hynë Zoja Anushi. A pet e keni parasysh se çka ka me ndodhë mbrana Big Brotherit si vjetë. Krejt që ka më i me thonë është ka me kanë ma flok se ata dy tjetë për para. Nga një tash. Si vjetë, Big Brother i ka mbledh disa ftyra që neve nuk na kish marrë menja që kanë me qenë pjesë e këti edicione. Po për i përmendim disa të cilët janë aludur që kanë me qenë pjesë e këti edicione kësaj radhe. Rovena Stefa e thamë, kjo veç është. Dzudzi, e kini parasysh Dzudzin? Dzudzi, pra. Gazetari Vullnet Krasniqi e gazetarja Zoja Anushi, Aneta Berbere, Borem Vatovci, Drenusha Latife, Jehona Shashiri, Mevlan Shaba, për tjertë nuk po folim se folim një ditët në vjem. Kështu që të regëm një se ajini të e prit hastret që të edicion të Big Brother VIP Kosova 3. Se unë e për veti po.